Ndërro jetë akademiku, ilirologu dhe albanologu i njërë kroat me prejardhja Arbëresha Aleksandr Stipçevic. A i vdish në moshën 85 vjeqare në Zagreb të Kroacis. Profesor dhe historian të ndryshëm, vdekjen e Stipçevicit e vlerësojnë si një humbje të madhe për shkencën e përgjithësi dhe për ilirologji në veçanti. Vdekja e ilirologut, albanologut, bibliografit, dietarit shquar Aleksandr Stipçevic padyshim është një humbje e madhe për botën shqiptare. Profesor Muhamet Mala thot se Stipçevic ishte një pinjoll i një familje arbërore, e cila kishte pasur fatin e keq që në fillim të shekullit 18 të shpërngulën nga rrethina Shkodrës drejt lokalitetit Arbëresh në Zor. Lokaliteti i Arbëreshit u bë një koloni shqiptare e rëndësishme në ruajtjen e identitetit dhe kulturës arbërore në atë pjesë të Dalmacisë. Në fakt, ndoshta nuk është e rastishme që profesor Stipçevici si fush të studimeve të veta e zgjodhi pikrisht arkeologjin dhe historin. Profesor Muhamet Mala shton se veprat e Stipçevicit nga historian albanolog shqiptar konsiderohen si përgjigje më komplete kundër veprave antishkencore nga qarqet serbe dhe megjer. Stipçevici nuk u morë vetëm me të kaluar në shqiptarve. Përsa i përket Kosovës, përgjithsisht shqiptarve në ish Jugoslavi, duhet të thënë se a i dha një kontribut shmushëm edhe për ngritjen e institucioneve të arsimit lartë dhe të shkencës në Kosovë. Ndërsa profesor Zymer Neziri thotë se kroatët kanë pasur një njëri të madhë të përmasave kulturore dhe shkencore. Merita për kroatët në fushën arkeologjisë, fotasaj arkeologjisë që drejt për drejt e qënë kroatësinë sotëm dhe kroatët e sotëm të një kulturë, dhe një tradit, tjetër fare pra para slave, një kultur ilire, e cila vërtet është ulumtuar në përmasat e njeriut që ka mund të krijojë një emër vetëm ky dhe askush i tjetër në ato përmasa. Stipçevic librin e tij të fundit ja kishte kushtuar kulturës tradicionale të arbëreshëve të Zorës, libër ky që u përkthye në Shqip nga Instituti Albanologjik i Kosovës. Stipçevic ishte një autor i përkthyer në shumë gjuhë dhe nga të paktet me një rëndësi të madhe si në lindje ashtu edhe në perëndim. Profesor historian albanolog shprehim pikëllimin e thellë për një humbje kaq të madhe të botës akademike shqiptare, siç ishte sipas tyre i papërsërishmi dhe më i kompletuari Aleksandr Stipçevic.